Margimtarët dhe qytetarët në Gustivari janë shprehur se ndërtimet më të bukura që kanë ngelur në qytet janë ato ndërtimet e Titos dhe se arsye e emigrimit nga vendi është korrupsioni institucional. Margimtari Sen Jakupi thekson që përkundër faktit se mundohet të bindë fëmijët e tij të rikthehen në Gustivar, përgjigjen e merr gjithmonë negative, nga se Gustivari ka ngelur si në kohën e Titos. Si varë, këtu në tona me tri gju lintaj. A, ma që do mbesh një gju e din edhe hinna për vene tona, tona konkurojnë tona edhe ishtu me njëfësi, tona se Shqiptari s'ka pas musej të hinna ta vene puna. Edhe mas i ka fakultet, ka fshi rrugët edhe ose edhe sot e kësaj ditës pa punë. Ata politikë që meren atje, tona në Shkop, ata tona i zonë vene të punës edhe Macedoni i komandon, i dirigon, tona si duhet punohet. Kur s'ka qenë realiteti, tona të shovin, thë, si o realiteti, si punohet në Gosivar, të Top, në Kërshov, në Dibër, thona, ka jo shqiptarët, imigrojnë, thona, se nuk kanë kuni farë drejtë. Ata thonë, ka buhë farë drejtë, amë kurse si. Për herba, thonë, e, ne kena vendin atje. Ku dhe ju, thona, vërqëlimi, ju të bitesin shkollat, buenin intelektual, edhe në qofë se ka nevoj ki popël, ki Gosivar, thona, shqiptarët, ata fmi të meji, thona, ku ka nëri, atje, dhe vinë të ndimej këto. A më ketë, thona, si nuk u intereson, thona, kush ka e në Gosivar. Thona se ka mi, thona që udhëheqin firma me 2-300 punëtor, edhe ma një firë të modhe, edhe këta thona në Gosivar nuk intereson kush janë ata persona të mirpresin, të pesin si funksionat atje, që të mësojnë edhe këtyne të ndimojnë këto. Nuk bua ta e ponë. Edhe për shkak të kësh shumë thona ata vinë ata fëmia dështojnë edhe thon o babai ku do vim Gosivar ku Gosivari thona çaj që e kena lënë para 20 vjetëve edhe që sot edhe ma kërcho nuk ka shku për para hiç. Një qytetar tregon problematika dhe arsyet se pse ikin të rinë nga Gosivari dhe pse nuk rikthehen margimtarët të jetojnë në vetlindje. Edhe rinia na hiku, na kanë lënë vetëm neve. E tash me sa ndëgjoj bazën këtimeve të ndryshme, nuk është në pyetje vetëm puna financiare. Po ato më duket se donë pak më tepër të jenë të lirë, nuk donë ma dikush t'i komandon, edhe kene me thanë të drejtën, këto partit politike shumë i këna kam përqajtë, kështu që të rritë të rejtë, nuk donë ma të kemë punë. Po me thanë të drejtën, Gosivar, mërgjimtarët, këtu kene përshemull për një dokument të thjeshtë, duhet e të humbe ko, duhet shkon t'jep nëse nuk ka të njofshëm se vëm pytje korupcioni. Edhe pjesa dërmu se unë si individ, si pensioner, si qytetar, mendoj se këtu njere duhet pikës parit shrenjosët korupcioni. Edhe mërkimtare që e shprenë se nuk po e shojnë ndryshimin që e prisnin të ndodhë pas 20 viteve. Mo kena ne këtu, folim për ne shqiptarët, më nëmesh, po dhe Macedonës, ka lidhja të, si më kina ka një njerive, se ka një ose dy, jashta, ne së mbjetojmë këtu. Me këto qmime, si on rriqë tash. Soj me që këtë në shkrimin si u bo që tash për Evropë, për këto bisedimet për Evropë, si, Evropë në Unionë, si se quët kjo, ase Gjermanishe në dima me i se Shqipën, në ishala bohët ajo, po nuk e di sa të shkem bisedimet. Kupton se ato ke për Bulgarien, Kroaci shkuun me motet, 8-9-10, 10-10, 12-10, kupton. A këtu s'ma mërë mendja ma shumë se një vjetë të gjimës duhet të napranojnë neve. Thonë, shofë edhe primisime ka një shka punohet në mënirë pozitive, po me kryesu ma atë jashtë, pa ka dalim, dhe më thonë. Po shpresojmë që edhe këtu një shka të bëhet ma mirë, dhe më thonë.